Dëni me ju shpëtu juve kuki, aj as kuki, as brili, as koma, as shpina, as njans ju shpëtojnë fare, ato vetëm ju ngatrojnë, ato kur dëvinë në Kosovë me shdrip me armët e veta, më njëherë popullit tonë ju thojnë ka dalë lishtise, na pëdojnë me biseda, edhe me negociata, negociat fjallat dhe me thonë me nu pullën kloqë, me nejtë 20 ditit për mi vohë, do me thonë me i mik vote dhe mës me qelë ato fare, eventualisht me qelë me 21 vohë një zogë. A i kalzom, sa ka e sap një pulë vetëm një zogë me rujtë, po plasin gratë të shpia kure ka pulla vetëm një zogë, plasin kejtë. Dhe ka dalës e shti, do të bisedojmë, po mirë shka u bo, po bisedojmë, shka po pritni. Tha një poet islam, një poet i madhë musliman. A i tha kështu me një vargë, aja një vjershe gjate ati, unë i vargë për e ceki. A i tha kështu, me mit njëri një njëri në shpel, thojnë, ki ash krim që s'falët. Kështu thojnë, ki ash krim që s'falët. Tha me mbyt njëri një popull pa faj, thojnë, kjo a keq për këta s'ban pa full. Duhet më ullë këta me bisedu se kjo sa puna vogël. Me mit njëri në shpel, një njëri a një krim që s'falët. Me mit njoni një popull pa fajshëm në shpijën e vetë, thojnë kja problem që duhet me u diskutu, zban pa ullë pa me folë për këta, zban pa folë për këta. Kështu pra, neve këto dojnë me na drejtu, këto njerëz. A kur të vinë ato me shlemen e ma vit, e tullën e pararat e tona, e rasisht do t'i thojnë atëhare një plum i shashtrisur vrau një ushtar të Kanadas, e pastaj di mui flajmët edhe gazetat shkrujnë për ata harrojnë për dimi qirë në shpijën e vetë. Se njonin avra në shpel, krim që s'falët, a njoni avra në shpijët vetë me robët edhe me gratë kejtë, duhet me diskutu për këtë punë zbanë pa folë. Do të mledhemi nesër në në Bruxelles, mas nesër në Londër, qëtër mas nesër do të mledhemi në Paris, e gjemati jo në të anenojnë dorën këtu, për dit ato thojnë kështu. Nesër po vendosët. A, e pat. A i qetri e ngajnë që i bukën e dhe thot, pa, pak kimi prita. Së thot, a pak kimi bol kimi prit. E, pa na, tëri kur të pritim mo, i ka arë kësa i kohë e funi mo. Kur dale nesër dhe Robi Kuki kishtë e dhonë dërheqje, e kishtë morë Robin Koma, ndur, pa i pilip ke 6 muj për mu kujtu shka me bo për problemin. O, Lazër, për i zatë zotit për e thjeshtojmë shumë e për e krimë, se zhegë, unë s'kam dëshirë juve kur ma sezonit me ju majtë, a e meritoni me ju majtë. E meritoni ma sezonit s'pako dhe një ore gjimës me ju majtë. Për ju pësë, pra për ju pësë, ku jeni unë së di qka për bani? Unë për e foli se muë si hoqë, me një vend nërbri po më dhe të më falni, nuk po del në ngen ku po dhe, nuk po del neho ku po dhe, nuk po del në analizat gjakut ku po dhe, po dhe shumë keq. Wallahi, billahi, tallahi, kam javlip këtë hak, kam javlip këtë hak atë ditë kërësë në keni me madho hakin e djerësës edhe dhimtave që i baj me veti. Kam javlip atë ditë kur s'keni me malon. Edhe me këta, në emnin Allahu për ju ngarkoj.